Avokati Arianit Koçi në një lidhje direkte nga Serbia ka thënë se zyrtarët e Serbisë kanë kërkuar analiza shtesë për të identifikuar trupin e Faton Ajrizit. Ai u shpreh se ata kanë kërkuar gjithashtu që të bëhet analiza e përshtymës së Ajrizit për të parë lidhjet gjenetike. Kjo pasi sipas arsyetimeve të zyrtarëve serb, shenjat e gishtrinjve janë përputhur pjesërisht dhe jo tërësisht. Sot ka qenë një ditë intensive. Nga mëngjesi jam në takim me policinë dhe prokurorin, dhe si përfundim tani pata një kërkesë paksa të çuditshme, për shkak se po kërkohet që të merret përshtyma e nënës së Fatonit në mënyrë që aty të merret materiali gjenetik dhe të krahasohet ai më pas me materialin gjenetik të Fatonit. Unë kërkova arsyen se pse tani në këtë fazë dhe pse nuk është kërkuar më njëherë që në fillim. Sipas policisë serbe, shenjat e gishtrinjve, shenjat papilare nuk po përputhen tërësisht, por vetëm pjesërisht, deklaroi Koçi. Gjithashtu avokati tha se ata nuk kanë pranuar që të shihet kufoma e rizit, për shkak se sipas tyre është e mbyllur hermetikisht. Për arsye të dëmtimeve dhe shikimit trupit të rizit, nuk do t'i lejohet as nënës së tij.